Trupi gjykuesi i gjykatës së të drejtave të njeriut në Strasburg hodhi poshtë edhe shpresën e fundit të Jaho Salihit dhe Ismet Haxhis për të fituar lirin. Vendimi i gjyqtarëve europian ka qenë i prerë. Procedurat penale që çuan në dënimin e oficerëve të rangut të lartë të policisë shqiptare për përfshirjen në vrasjen e një politikani ishin të drejta. Mësohet se vendimi i Strasburgut për të hedhur poshtë kërkesën për pafajësi të dy të akuzuarve për vrasjen e Azem Ajdarit ka qenë unanim, ndërsa të akuzuarit kanë edhe një mundësi të apelojnë këtë pranë dhomës së madhe të Strasburgut. Sipas trupit gjykues, si përbëhet prej 7 anëtarësh, nuk janë konstatuar shkelje të së drejtës për gjykim të drejtë, ndërsa kanë konsideruar si të papranueshme ankesën e dy të akuzuarve për shkelje të prezumimit të pafajësisë gjatë gjykimit. Nga ana tjetër, gjykata mendon se ankesa e Jaho Salihit për një shkelje të së drejtës së tij, sikur i është prezumuar pafajësia gjatë gjykimit, është e pabazuar në mënyrë të dukshme. Aplikimi i Ismet Haxhis u depozitua në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në 20 korrik të vitit 2003, ndërkohë që ai nga Jaho Salihi Mulosmani është dorëzuar në 4 korrik të njëjtit vit. Jaho Salihi është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Azem Ajdarit, ndërsa Ismet Haxhia është dënuar me 20 vite burg për faktin se ka ndihmuar dhe mbështetur vrasjen. Gazeta Shqiptare.com dhe televizioni A1 Report raportuan të parët që më 8 tetor që do të gjykohet në Strasburg kërkesa Jaho Salihi dhe Ismet Haxhis, të cilët kërkojnë pafajsinë.